Bulevardi i ri nga ish stacioni trenit deri te kryqëzimi me rrugët Sirikodra dhe Jordan Misja është tashmë funksional për automjetet. Bashkia e Tiranës ka përfunduar segmentin e dytë prej 500 metrash të bulevardit të ri, si dhe sheshin e tretë në fund të tij. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj vlersoi faktin se tashmë zgjidhet një nyje që shkaktonte trafik. Ata që banojnë në 108 dhe në 109, të lidhur nëpërmjet rrugëve Sirikodra dhe Jordan Misja, kanë një mundësi të shkëlqyer që të shkurtojnë kohën e tyre në trafik, që të kenë mundësi të kalojnë nga një njësi tek tjetra, duke parë bulevardin si urë dhe jo si ndarje. Kështu që jam shumë i lumtur që të zgjidhet një nyje trafiku që i afrohet asaj që në të ardhmen do të jetë unaza e katërt e Tiranës. Duke ju referuar investimeve në bulevardin e ri, Velia i gjeti rastin për të komentuar edhe protestat dhe kundërshtimet për projektin e unazës për të cilin tha se po sabotohet. Kur filluam punën për këtë bulevard, ishte vetëm një tabel në fillim që thoshin nuk na lejnë me punu. Ndërkohë, si Saliu, si Luli bashkishin, edhe në bashkitën qeveri dhe kishin kohë me punu. Dhe sot e kuptojmë që në fakt ata që nuk lejnë me punu janë ata vetë. Dhe fakti që sabotohet unaza, fakti që sabotohen lodrat, fakti që sabotohen bulevardi, shkollat, çdo lloj pune publike në Tiranë, do të thotë që paska një pjesë politikës që nuk ja do të mirën këtij vend. Nuk do që ky vend bëj përpara. Velia i bëri me dije se bulevardi i ri do të mbyllet me një shesh ceremonial të ngjashëm me sheshin Nën Tereza.